Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, i dashur publik. Ju përshëndet Rasim Baba, King Rasim. E me shpirën. Kejt parë shtë. Kejt parë që me shpicë përshia, në. E falënderoj Allahun që mirë kom flejt, mirë jom çu, edhe mos menoni kurrë n'jetë që do të bën Rasimi që ajo menon, o budall. Unë jam king, për i me jam king, e për ata mos i bëni këtë senë në zemrë. Jam artist, rakinë e kom lonë, nuk ofendoj më kërkonën, e plus që njerëzit po më ofendojnë me familje, me këtë, 24 orë më shojnë njerëzit, nuk e kom problem hiç. Po unë, për jetë nuk e shoj konë, nuk ofendoj tonë. Jeni pjesë e familjes teme. Tjetër se s'po di që me thonë, s'ka njeri që s'bën gabime, inshallah ja vjen Zoti me të edhe juve. Qa me thonë tjetër se? Ju përshëndeti në këtë video. Bye bye.